shohim pak atmosferën, sepse kemi mysafir shumë të veçantë, që nuk ka vend të Shqipërisë dhe diasporë që nuk i duan. Na ndonjëherë më duket sikur fjalët janë të tepërta për t'i prezantuar, e sikur ndoshta s'do t'u jap vlerësimin e duhur, edhe sikur të përpiqem t'i gjej llafet. Kështu që më mirë i shikoni vetë kush janë dhe vlerësimin e bëni ju. Mirëmbrëma. Përshëndetje direkt. Të nderuar zonja dhe zotërinj, mirëmbrëma. Dhe mirë se keni ardhur ju këtu, po do thonë edhe mirë se kemi ardhur ne, sepse u bën rreth 40 vjet pa u takuar bashkë këtu në Romës. Na kështë e marë mali shumë, na kështë e marë mali shumë dhe gëzojemi që jemi sot këtu, dhe do doja të falenderoja në emër tim dhe të Agronit, grupin organizator, për këtë fest të bukur, takim brezash dhe uroj që të jetë në vazhdimësi kjo aktivitet, sepse duke qënë bashkë jemi shumë, ta duan dhe t'i dhurojmë sa më shumë dashuri njëri tjetrit dhe respekt. Ora Frim, gëzuar festën të gjithë. Gëzuar. Po kanë gjithë të veçantë të gjithë. Po ja thënë Frimit, u fund të shikoj pleq fare që kanë tërë moshëre, bravo u qoftë, ha? Pas kanë ditë nga 90-a e këtë akta që kanë moshëre fare kështu. Po Arifi, Arifi kush Arifi ka? Ka? Kush Arifi? Mirë, mashallah, mashallah që nga se e mbaj mund që në ato kërë Arifi, nuk përndaj. Unë mbaj mund edhe kur kemi arru para 20 vjetë shtu, këto disa shpi këtu që ishin, po kanë qenë të vjetëra, tani janë bërë gjitha vila. Marshallah, marshallah, dhe si mos marshim. Le të urojmë tani me këtë rast të gjithë ata dim që ikën morën rrugën e emigracionit dhe kokën e kanë kthej mbrapa këtu tek familjet e tyre, tek shtëpitë e tyre, tek vëllezërit, motrat, edhe tek prindërit e tyre. Urim i veçantë për të gjithë emigrantët që kanë ardhur sot këtu. Ja, përveç falenderimit që dhash në fillim për grupin organizator, në fakt unë dhe Agroni e kishim me mdyshi për të ardhur sepse kishin një pikpyetje të madhe për rrugën. Po, rrugën e mendoni çfarë kishin dhënë? Në fakt e kanë rregulluar, po jo tamam. E shumë të mirë kishin. Në fund Agroni par di, ora Frim shikoi se më tha njëri tha që ku do veni unë me ato breshka tuaja, se unë Agroni i kemi makina të vogla. Po në tha Nurua, Nurua, i në këtë. Unë marë Nurua në telefon se Nurua është se pepqiu që edhe në këtu. Agronom Nurua, përshëndetje. A i në ke futur të gjokët të gjokët. Ke i të shartë të mave, vre. Nga në dhe se... Ta dinim nuk vinim, po me gjitha të mirë. Mora telefon dhe rruga është gjamë fare, vre. Po pse po ai drejtori postës ai? Vullneti? Vullneti, ofa. Edhe ai ma foti bukur shumë po. A di se keni rrugë të asfaltë këtë? Rrash vullnet, rrash, ta faqa e poshtë këtë. Nese, nese. Rrash të jetë të arqë akshu me asfaltë se rruga në fakt ishte filluar. Do zoti... Rrugë me marrëshë sa më shpejt. Do zoti fjale e unë vesh përëndisit bëhet edhe rruga, sepse rruga është gjë madhe për këta banor që janë këtu në këtë vërë. Në të zonë. Gjithësësi, kur e ke lëndë datën e gjyqit bashkënive? Qa gjyri? Më ka ardhë një ftesë, ma ke dërguar ti, na i daju ajot, edhe imi, po unë i ka bërdarje daju. Vërë më falë, me që jimë të daju, në qalo bëjmë të nëse, mirë që dorem të këtë problemi, hadhe të ti, hajtë. Në ala me kishë lëgojnë. E, kuptove, e? E, kuptova. Më që më kërë se më natë gjënë daju, se më s'ka ardhë të daju. E, daju, mashallah. A, daja, që kemi që mos e pacim. Edhe që ajmir ka, barjame ka, ka ajmir shumë të bukur shëjtani. Por që shëjtani ka futurore? Nese, ta marri dhe shta dhe historinë e dhejo se na mori pronat e. Hajde, Landi, lëshojt, hajde. Dajo, dajo, qani, o dajo, rufjani. Sobre ele, ele só vê, não, não, não.
papjes, more da jo i papjes. Të lumto da jo trabi, që na bëre lesh arabi. Da jo, da jo qani, o da jo rufjani. Da jo, da jo qani, da jo shardatani. Da jo oj marë, paske qënë zozarë. Të roj se unë e kam bërdalje edhe në atë, qa që e ta jo që bërdalje? Libën e shpis, libën e shpis, e kam shqirë. Tani e grën, vazhdojnë se... Se kuj ka historit të bukra kuj, prap me grën e ke? Me grën e ke. Pak do thënë kush u martua dhe u gëzua, kjo është e sakt afare. Se po t'i pysu këtu burra dhe martuar që kanë bi 20-30 vjetë, si shkojnë me gratë, do thënë shkëllqyër se në fakt nuk u ambanë se kanë fringa gratë. Unë e them tërë që kam probleme, në fakt edhe unë e them, por nuk kam gronë, se po të isha gronë, së më mandë edhe mund. Nuk e di se ku ka pova, kur vendosa u martova, bëra mirë, a bëra keq, nuk ka perëm dita ndrejt. Ku të njoha në filim, ishe lule në saksi, po tani o shpirtim, më je bër Mahmadi. Halë mua, halë për ty, kemi pjeru e dhe fëmi. Ku të mora se mendova, dhe va këmër u gabova. Halë për mua, halë për ty, më je bër halë në sy. Ku të mora se mendova, vrafsha vetën që u martova. A deshe ti vlaqa, a deshe? Marmalat. O të bëf të mirë, o të ëngër të mërti, a të ëngër që ha më romarinën ta. Qaj, qaj. Kusmi perën dhe o mojrakinë, flas anglishtë o me perëndinë. Kus në gjep nuk ban faqore, gjithë jetën e pasha pa dashnore. Po një nga duaja e tyte, e mazurila i në pyte. O po po ma flasi gjani, e ma he unë kokë të më gjani. A pjene si tre qini, ka ndarë të gjak, e unë e i akoma. A tre, tre! Uli këndët i moj kulteti, e ke për para një burë shteti. Lep më thonë në pianetë, o për nuk qaj trapi në fare. Unë fi për shfartë më dalë, rrushë ku më koqi mare. Po, ajo që ata kërkojmë më shumë është kur ju i doni dhe i duartrokisni. Ju lutem për artistat i duartrokitit mamë.